Përshëndetje të gjithve, jeni me RTK-n dhe lajmet e orës 9. Në ditën e dytë të konferencës për sigurinë në Myni, kryeministri Kurti foli me zyrtar të lartë evropian, me ambasadore kongresist amerikan për procesin e dialogut. Kryeministri Kurti i njoftoi kongresistët me punën e qeverisë dhe planet përpara, arritjet në sundimin e ligjit dhe progresin në rrafshin ekonomik. Kongresistët shprehen interesim për procesin e dialogut në Bruxelles dhe për propozimin evropian për normalizim të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kryeministri ndau me ta qëndrimet e qeverisë duke theksuar se e konsideron të pranueshëm propozimin evropian si bazë të mirë dhe platformë solide për të ecur përpara drejt normalizimit të plot të marrëdhënieve me Serbinë. Në kuadër të punimeve të konferencës së sigurisë, Kurti takoi edhe lider evropian. 27 shkurti do të bëj bashk pas gati një viti kryeministrin Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Vučić në Bruxelles. Një takim i nivelit të lartë në ndërmjetësimin e kryediplomatit evropian Josep Borrell pritet të intensifikoj diskutimet për planin franco-gjerman. Madje Borrell në një prononcim për Deutsche Welle tha se shpreson se të dy liderët do të pranojnë planin si rrugë për të normalizuar marrëdhënie. Përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme Josep Borrell ka konfirmuar se kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të takohen më 27 shkurt në Bruxelles. Borrell njoftoi se në këtë takim pritet të diskutohet për planin franco-gjerman. Ai tha se shpreson që ky plan do të pranohet në mënyrë që të normalizohen marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë. Well, I met President Vučić from Serbia. And also Prime Minister Kurti from Kosovo. E kam takuar presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Do të takohem me të dy më 27 shkurt në Bruxelles. Po, i kam ftuar ata që të vinë dhe të diskutojnë gjatë gjithë ditës, sepse kemi një propozim në tryezë dhe unë shpresoj se ata do të pranojnë këtë propozim si një mënyrë për të normalizuar marrëdhëniet e tyre. Borrell tha po ashtu se Serbia nuk është duke u harmonizuar mjaftueshëm me politikat e jashtme të Bashkimit Evropian. Serbia nuk është duke u harmonizuar me politikat e jashtme të Bashkimit Evropian, atë sa ne do të dëshironim dhe kjo është pjesë e bisedimeve dhe angazhimit tonë me Serbinë. Javë më parë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se e pranon në parim planin franco-gjerman dhe se ai është projekt i mirë për të ecur përpara. Britania e Madhe nuk do të mbështesë formimin e Republikës Sërbe në Kosovë, tha kryetarja e Komisionit për Politikë të Jashtme në Parlamentin Britanik, Alicia Cairns, duke komentuar planin franco-gjerman për Sërbinë dhe Kosovën, qëllimi i cilit është normalizimi i marrëdhënieve mes dy vendeve. Paqartësia e gjuhës në planin franco-gjerman është problematike. Flitet për veçqeverisje. Çfarë do thot? A do thot kjo deg e ujit, rrymës dhe gazit apo strukturat e veçanta qeverisëse? Ne duhet ta lejojmë Republikën Serbe. Ne nuk duhet ta lejojmë Republikën Serbe në Kosovë, tha Cairns për Al Jazeera. Ajo shtoi se janë të vetëdijshëm se kjo çon në konsolidimin e etnonacionalizmit dhe jo në unitet. Ecim tutje, kryesia e kuvendit do të mblidhet sot, ku në rendite janë 10 pika të mbetura nga seancat e kaluara, kurse pikat nga vazhdimi seancës plenare të 13 shkurtit janë debat parlamentar për zhvillimet në dialogun me Serbinë. Në rendite është edhe interpelanca e kryeministrit Kurti lidhur me çështjen e sigurisë juridike të grave në rastet e dhunës në familje dhe përgjegjësinë e organeve shtetërore në parandalimin dhe luftimin e krimeve ndaj grave dhe vajzave. Gjithashtu, në rendite është edhe votimi i strategjisë së energjisë për periudhën 2022-2031, si dhe një sër pikash të tjera. Katër të suspenduarit nga Instituti i Mjekësisë Ligjore për shkak të zhdukjes së mostrave të Astrid Deharit janë kthyer në punë në bazë të një vendimi të komisionit brenda institutit. Lajmin e ka konfirmuar për RTK-n zëvendës drejtori i Institutit të Mjekësisë Ligjore Ditor Haliti. Të katër suspenduarit, të cilët ishin suspenduar me një vendim komisioni disiplinor me 8 dhjetor të vitit 2022, janë rikthyer në punë
dhe atë së pari është kthyer zonja Anila Lakna si teknike e laboratorit me një vendim komisionit disiplinore i cili ka rishqyrtuar lëndën në fillim të viti, ndërsa tre të tjerët, dy kimiste dhe toksikologu janë kthyer pastaj me një vendim të komisionit të ankesave me 27 janar të këtij viti. Jo, ne nuk kemi pasur çështje në këto video. Këto video janë marrë nga policia Kosovës, sigurisht me urdhën e prokurorisë speciale, dhe ata janë duke i shqyrtuar videot për të cilat po flasim, dhe ne nuk kemi asnjë informat nëse ka ndonjë regjistrim apo ka ndonjë fakt rreth asaj se kush i ka marrë këto mostra. Stuhitë e shiut kanë nxitur vërshime dhe rrëshqitje të dheut duke lënë dhjetra të vdekur në disa qytete braziliane. Shirat e dendur në zonat bregdetare të juglindjes së Brazilit kanë shkaktuar përmbytje dhe rrëshqitje të dheut duke marrë jetën e të paktën 36 njerëzve, njoftojnë autoritetet shtetërore të São Paulo të dielën. Punonjësit e shpëtimit vazhdojnë të kërkojnë për viktima të pastrojnë rrugët për të rilidhur komunitetet e izoluara, disa prej të cilave mbeten të blokuara së bashku me një numër të papërcaktuar turistësh që udhëtuan për karnevalet e Brazilit. Parashikimet e motit tregojnë se shiu i dendur do të vazhdojë në zonën bregdetare të São Paulos, duke sfiduar kështu ekipet e shpëtimit dhe duke rritur mundësin e një numri më të madh viktimash. Qeveria federale ka mobilizuar disa ministri për të ndihmuar viktimat, për të rivendosur infrastrukturën dhe për të filluar punën e rindërtimit. Shteti São Paulo shpalli gjendje emergjente 180 ditore për 6 qytete pas asaj që ekspertët e përshkruan si një ngjarje të pa precedent ekstreme të motit. Operacionet në portin e Santos më i madhi në Amerikën Latine u ndërprej mes erës që kalon të shpejtësin 55 km dhe valeve mbi 1 metr të larta njoftuan mediat lokale të shtunën. Presidenti brazilian Luis Inácio Lula da Silva, i cili po kalon të karnevalet në shtetin Bahia në verilindje të Brazilit, do të vizitoj zonat kryesore të prekura të hënën. Ndoqët lajmet e orës 9, faleminderit për vëmendje, mirupafshim.